Lola. Jam të sot për të në ty mesaj motivues, se mua më ke pranë për gjitho apë të ndin. Duhet rikëthesh me formë fushë të qishe. Dhe këte e ke nga gjithë goca që kanë shoqet në gusht, janë bështetja jote me male. Do të këthesh dhe një herë, unë të njo shumë me karakterin që kiti dhe shpirtin e garës, meriton shumë. Edhe sikur mos kem më motiv vete që të kthehem, domethënë nuk kam si e shmang. Një nga ato synimet e mia që kam tani edhe në vazhdim është që të luaj edhe një herë përsëri me klesën. Përveç pjesës së futbollit, klesën e kam shoqë jetë. O dajme. Ajo do shumë që të luaj prapë me ty. Por vetëm ti e ke në dorë këtë gjë. Ndërkohë të dëgjojmë dhe mesazhin e babit. Jona, të falenderoj për gjithçka që ke arritur. Fal dërsirës, fal vullnetit. Se e di se ke qenë dhe vetme gjatë tyre viteve, por unë e di që ti je luftëtare fortë. Je trime dhe të takarjosh të situatë. Dua të kthesh më fort se qishe. Edhe këtë duhet ma premtosh. Do përpiqem. Lufto më shumë brenda vetes. Hiqe nga koka stresin. Ti jesh më e qetë. Të kesh më shumë besim te vetja. Duhet të dish se kush je dhe çfarë ke arritur. Prandaj shikon nga ardhmja.